Universi të thotë, mos guxo të heqësh dorë nga kjo person. Nëse e sheh këtë këtu, merr frym thellë. Qetëso mendimet e tua, sepse ky mesazh nuk të ka gjetur rastësisht. Nëse zemra jote u ndal për një çast kur e lexove titullin, nëse menjëherë të erdhi në mendje një person i caktuar, atëherë dëgjo mirë tani. Kjo nuk është rastësi. Kjo është një konfirmim. Universi të thotë, unë shoh atë që ti nuk mund ta shohësh. Fëmia im, ti je lodhur. E di që je lutur, ke pritur, ke qarë, ke heshtur, ke qëndruar e fortë dhe ke mbetur aty, edhe pse të largoheshe do të ishte më e lehtë. Më pyet vazhdimisht në heshtje, univers, edhe sa? Univers, pse ndihet kjo një anshmëri? Univers, a jam naiv që ende ndjej? Dhe sot të them qartë, mos hiq dorë nga kjo person. Jo sepse është e lehtë, jo sepse të ka trajtuar në mënyrë të përkryer, por sepse unë ende po veproj në një mënyrë që sytë e tu nuk mund ta kapin. Ti sheh heshtje, unë shoh betejë të brendshme. Ti sheh distancë, unë shoh frikë. Ti sheh vonesë, unë shoh përgatitje. Ti je zgjedhur të duash dik në fazën e ti më të thellë. Disa njerëz duen kur janë të suksesshëm, të sigurt dhe të qëndrueshëm, dhe pastaj ka ata që duen kur janë të thyrë. Ti je zgjedhur të duash dik që nuk ka mundur ta dojë veten. Kjo nuk është dobësi. Kjo është një detyrë, por një detyrë nuk do të thotë të flijosh veten kot. Unë nuk të kam vendosur në jetën e tyre për të shkatëruar. Të kam vendosur aty që të jesh dritë, jo shkelse pragu. Pse dhem kaq shumë? Sepse kjo lidhje nuk është sipërfaqësore, nuk është rastësore, nuk është parëndësi. Disa lidhje janë aq të thella sa zgjojnë brenda teje gjëra që të bëjnë të rritesh, prekin plagë të vjetra për të cilat nuk e dije se ekzistonin. Prandaj je e hutuar. Prandaj ndihesh e shyrë mes qëndrimit dhe largimit. Prandaj arsyeja dështon, ndërsa zemra jote përshpërit emrin e tyre. Dhimbja nuk do të thotë gjithmonë se diçka është e gabuar. Ndonjëherë dhimbja do të thotë se ndryshimi po ndodh. Ajo që nuk e di për ta, ti mendon se të injorojnë, por shpesh ata luftojnë me demon për të cilët s'të kanë treguar kurrë. Mendon se nuk u intereson, por disa njerëz krijojnë distancë sepse afërsia i frikson. Ti mendon se ata zgjedhin të tjerët para teje, por shumë zgjedhin vetëm mbrojtjen para vulnerabilitetit. Ky person mban plagë që nuk janë shëruar kurrë dhe plagët i bëjnë njerëzit ta largojnë pikërisht atë dashuri që u duhet më shumë. Universi të thotë, nuk kam mbaruar ende. Heshtja nuk do të thotë braktisje, po veproj në të fshehtë. Po i rregulloj mendimet e tyre gjatë netëve kur nuk flen, po e zbus krenarinë e tyre, po e thyj frikën e tyre, po u mësoj mësime që nuk pranonin ti mësonin me butësi. Disa mësime kërkojnë izolim, disa forma të rritjes kërkojnë distancë. Nëse do t'i sillja shumë shpejt tek ti, ata do të humbnin përsëri. Durimi yt nuk është i kodh. E di që ndihesh sikur jep më shumë se sa merr. Sikur kupton më shumë se sa dikush të kupton ty, sikur mban hapësirë, ndërsa askush nuk mban hapësirë për ty. Por dëgjo mirë, unë nuk harroj asnjë nga lotët e tu. Asgjë që ke dhënë nga një zemër e pastër nuk është e humbur. Asgjë që ke bërë nga dashuria nuk mbetet e pashpërblyer. Por durimi nuk do të thotë të presësh pafundësisht. Mos hiq dorë, por mos vrapo pas tyre. Nuk po të them të lypësh. Nuk po të them të humbasësh dinjitetin tënd, nuk po të them të tolerosh mungesë respekti, po të them, qëndro e palvizur, më lër të bëj atë që fjalët e tua nuk mund ta arrijnë. Ndal së binduri, ndal së shpjeguari vlerën tënde, ndal së provuari besnikërinë tënde. Nëse janë të destinuar të ecin me ty, ata do të vinë drejt teje, jo të shikojnë teksa gjakosesh vetëm. Pse ishe kaq e fortë? Pyet veten pse duhej të ishe e forta, sepse unë të kam besuar forcë. E dija që nuk do të thyeshe aty ku të tjerët do të thyenin. E dija që mund të dashuroje thellë pa u bërë e hidhur. E dija që do të mësoje gjykim, jo ashpërsi. Por forca nuk do të thotë të qëndrosh në një vend që të zvogëlon. Do të vi një pikë kthese. Do të vi një moment.
Një vetëdije do t'i godas pa pritur jo sepse i ndoqe, por sepse heshtja jote ishte më e fortë se çdo zë yti. Ata do të kujtojnë qëndrueshmërinë tënde, mirësinë tënde, praninë tënde kur askush tjetër nuk qëndroi. Dhe qoftë se kthehen apo jo, ti nuk do të humbasësh sepse rritja sjell gjithmonë fitim. Universi të thotë, përgatitu, po përgatis diçka. Ose po i përgatis ata që më në fund të takojnë siç duhet, ose po të përgatis ty që t'i lëshosh me paqe. Të dyja janë dhuratë. Mos ki frikë nga humbja. Ajo që është e destinuar për ty, kur nuk do të kërkoj vetë shkatërimin tënd. Dashuria jote kur nuk ishte gabim. Edhe nëse historia ndryshon, edhe nëse fundi nuk është ai që kishe imagjinuar, dashuria jote nuk ishte e marrë. Ajo të mësoj të jesh empatike, forcoj besimin tënd, rafinoj standardet e tua, tregoj se sa thellë mund të ndjesh. Kjo është fuqi, kjo është mesazhi i fundit i universit, pjesa e parë. Prandaj dëgjoj qartë tani, mos hiq dorë nga lodhja, mos hiq dorë nga frika, mos hiq dorë vetëm sepse dita e sotme është e vështirë, por mos e humb veten teksa përpiqesh të shpëtosh dikë tjetër. Më beso mjaftueshëm sa të marrësh një pushim. Më beso sa të presësh pa vrapuar pas tyre. Më beso sa të besosh se ajo që të përket vjen tek ti pa detyrim. Nëse ky mesazh ka prekur zemrën tënde, është sepse po udhëhiqesh, jo po sprovohesh. Unë jam me ty, kam qenë gjithmonë me ty, dhe nuk kam mbaruar ende së shkruari këtë kapitull. Qëndro e qetë për një moment, sepse ajo që po të them tani, shumica e njerëzve e dëgjojnë vetëm kur është shumë vonë. Nëse ke qëndruar deri tek pjesa e parë, nëse zemra jote është ndjer e rëndë por me shpresë, nëse ke ndjer se diçka më e madhe po zhvillohet, atëherë ky mesazh është për ty. Universi thotë, ti qëndron në një udhëkryq. Fëmia im, hutimi yt ka një arsye. Hutimi është shenjë se ndryshimi është afër. Ti ndodhesh mes asaj që ishte dhe asaj që do të jetë, mes kapjes dhe lëshimit, mes besimit dhe lodhjes. Prandaj zemra jote ndihet e shyrë, por dëgjo tani mirë, çdo bekim i madh vjen me një moment tensioni emocional. Para se të vijë qartësia, rritet presioni. Para përparimit, dyshimi bëhet më i zëshëm. Para përafrimit, vjen ndarja. Pse kjo fazë ndihet kaq e rëndë? Më pyet vazhdimisht univers, pse duket sikur gjithçka po bie në copa? Sepse gjërat ndonjëherë duhet të bien në copa që të bien në vendin e tyre të duhur. Duhej të hiqja iluzione, duhej të zbuloja modele, duhej të tregoja se si duket dashuria kur është e lehtë dhe si duket kur të kushton paqen tënde. Kjo fazë nuk është për të shkatëruar, është për të zgjuar. Universi thotë, ndalë se fajsuari veten. Ti rikthen bisedat vazhdimisht në mendjen tënde. Analizon fjalët e tua. Pyet veten nëse ke dashur shumë, ke besuar shumë apo ke qëndruar shumë gjallë. Dëgjoj qartë, ti nuk ke dashur gabim. Ata thjesht nuk kanë qenë në gjendje ta pranojnë plotësisht këtë dashuri. Mos e zvogëlo zemrën tënde për të përmbushur kufit e dikujt tjetër. Ti ishe e vërtetë, ti ishe e pranishme, ti ishe e sinqertë. Kjo nuk është turpi yt, kjo është forca jote. Ajo që vërtet po ndodh në zemrën e tyre, ata nuk janë në paqe. Edhe nëse nga jashtë duken të qëndrueshëm, edhe nëse buzëqeshin, edhe nëse shfaqen të distancuar, mungesa jote ka krijuar një heshtje nga e cila nuk mund të ikin. Natën, emri yt tingëllon në mendimet e tyre. Në momentet e qeta, kujtimet kthehen. Në qetësi, e vërteta flet. Ata detyrohen të përballen me ndjenja që i kishin varrosur. Rritja është e pakëndshme. Zgjimi është shqetësues. Dhe pikërisht për këtë ata rezistojnë. Universi thotë, po u mësoj përgjegjësi. Disa njerëz duhet ta humbasin qasjen në energjinë tënde para se të kuptojnë vlerën e saj. Po lejoj distancën që ata të ndjejnë peshën e vendimeve të tyre. Jo për t'i ndëshkuar, por për t'i pjekur. Nëse ata kthehen, nuk do të jenë më të njëjtët. Nëse nuk kthehen, nuk kanë qenë kur të destinuar të qëndronin. Në të dyja rastet, ti fiton. Mos e ndërprit procesin.
Kjo është e rëndësishme, nëse tani kërkon kontakt nga vetmia, nëse kërkon sqarim shumë herët, nëse përpiqesh të detyrosh përfundimin, ti vonon atë që po bëj tani. Heshtja nuk është zbrazë ti. Heshtja është udhëzim. Lër që mungesa të mësoj atë që prania nuk arriti dot. Universi thot, unë e shoh vetmin tënde. E di që netët duken më të gjata. E di që shpërqendrimet nuk funksionojnë më. E di që edhe e qeshura ndihet e detyruar, por mos e ngatëroni vetmin me braktisjen. Ndonjëherë unë i izoloj shpirtërat e mi më të fortë që të flas me ta pa zhurmë. Këtu ndërtohet sërish identiteti yt, këtu rafinohen standardet e tua. Shiko, gjërat që dikur i toleroje, nuk i toleron më. Tashmë dëshiron paqe në vend të vëmendjes, thellësi në vend të qëndrueshmërisë, të vërtetën në vend të premtimeve. Kjo është rritje, po i ngre standardet e tua, jo muret e tua. Universi thot, dashuria nuk duhet të të kushtoj ty. Dashuria duhet të të zgjeroj, jo të të shlyej. Nëse duhet të lypësh për përpjekje, të shpjegosh respektin ose të sakrifikosh qetësinë tënde çdo ditë, kjo nuk është dashuri, kjo është lidhje e pashëndetshme. Dhe kjo lidhje shërohet duke u kthyer tek vetja. Ekziston një kozim hyjnor. Ti bëhesh e padurueshme sepse sheh kohën. Unë jam i durueshëm sepse shoh rezultatet. Nëse e përshpejtoj këtë lidhje shumë herët, ajo do të thyej përsëri. Nëse e zgjas shumë, ti do të rritesh e krejtësisht jashtë saj. Prandaj koha është vendimtare. Besoj i pauzës. Universi thot, përgatitu për një bisedë. Një bisedë po vjen. Mund të mos duket siç e pret. Mund të mos vi në kohën që ti mendon. Një e vërtet do të dalë në dritë, dhe kur të vi, nuk do të kesh nevojë të detyrosh përgjigje. Ti do të njohësh përputhjen menjëherë. Paqja do të udhëheqë reagimin tënd. Ti nuk po humbet, ti po fiton. Ti po bëhesh emocionalisht më e mençur, shpirtërisht më e rrënjosur, mendërisht më e fortë. Ajo që të kishte thyer dikur nuk do të të sundojë më. Ky nuk është fundi i historisë tënde. Ky është momenti kur ti ndalon të ndjekësh dashurinë dhe fillon të tërheqësh përputhjen. Universi thot, jam krenar për ty. Ke mbetur e sjellshme në një botë që shpërblen ftohtësinë. Ke mbetur e sinqert në një kulturë plot lojra. Ke vazhduar të duash edhe kur të dhemte. Kjo kërkon guxim. Kjo kërkon besim. Kjo kërkon një zemër të cilës mund t'i besoj. Fjala e fundit për pjesën e dytë, dëgjo mirë tani. Mos hiq dorë nga frika. Mos hiq dorë nga padurimi. Mos hiq dorë sepse dita ndihet e pasigurt, por mos mbet edhe në vend. Më lër të udhëheq. Ajo që duhet të qëndroj, do të qëndroj. Ajo që duhet të kthehet, do të kthehet e transformuar. Ajo që duhet të largohet, do të largohet me paqe. Dhe ti do të ngrihesh, sido që të jetë, sepse ti kur nuk ke pritur pas tyre. Ti je bërë vetja jote. Pjesa 3. Qëndro krejt e qetë, sepse tani nuk bëhet më fjalë për ta. Tani bëhet fjalë për ty. Nëse ke dëgjuar deri këtu, nëse diçka brenda teje ndihet më e qetë por më e fortë, nëse ndjen tashmë një mbyllje para se të vinë përgjigjet, atëherë është sepse transformimi tashmë ka filluar. Universi thot, nuk ka qenë kur fjala për të ndjekur dashurinë. Ti mendoje se ky udhëtim ishte për t'u kapur, por ai ishte për të mësuar dallimin. Ti mendoje se po bëhej fjalë për të provuar besnikëri, por bëhej fjalë për t'i rikujtuar vetes vlerën tënde. Unë e lejova këtë lidhje që ti të mos ngatëron kur më përpjekjen me dashuri ose lidhjen e sëmur me fatin. E vërteta që ata nuk mundën ta thonin, ka fjalë që ata nuk i than kur. Jo sepse nuk ndjenin, por sepse frika i heshti. Frikë nga përgjegjësia, frikë nga lidhja, frikë nga humbja e kontrollit, frikë se nuk janë mjaftueshëm. Disa njerëz ikin nga lidhjet e thella sepse thellësia zbulon plagë që ata nuk duan t'i shërojnë. Universi thot, të kam mbrojtur në mënyra që ti nuk i sheh. Ti ke qarë sepse nuk funksionoi, por unë të kam shpëtuar nga vite konfuzioni emocional. Të kam nxjerrë nga cikle që do të konsumonin shpirtin tënd.
Ka mbyllur dyrën në të cilat ti trokite vazhdimisht, sepse pas tyre kishte dhimbje e maskuar si potencial. Ndonjëherë lutjet e papërgjigjura janë mbrojtje e universit. Ndryshimi ka ndodhur tashmë. Shiko me kujdes, ti nuk ndjen më dëshpërim, nuk ndjek më shpjegime, nuk e trafton më veten për të marrë përgjigje. Kjo nuk është humbje, kjo është shërim. Kur ndales së kërkuari qartësi, qartësia të gjeti. Universi thot, ata do ta ndjejnë ndryshimin. Qoftë të kthehen apo jo, ata do ta përjetojnë mungesën tënde ndryshe tani. Jo sepse ti je zhdukur, por sepse ti je ndryshuar. Heshtja jote mban forcë, distanca jote mban dinjitet, paqja jote flet më fort se çdo dhimbje. Nëse ata kthehen, nuk do të kthehen sipërfaqësisht, por me përulësi, me vetdije të transformuar. Sepse rritja kërkon përgjegjësi, dhe nëse ata nuk mund të takojnë aty, ti nuk do të pranosh më pak. Nëse nuk kthehen, ti gjithsesi do të ngrihesh, jo e hidhëruar, jo e thyer, por më e mençur. Ti do të tërheqësh një dashuri që nuk të huton, një lidhje që nuk të lodh, një prani që nuk kërkon shpjegime. Universi thot, ti nuk duhet ta humbasësh kur veten. Dashuria që të kushton identitetin tënd nuk është dashuri hyjnore. Dashuria hyjnore sjell paqe, jo frikë, qartësi, jo hutim, qëndrueshmëri, jo lojra, po e riorientoj zemrën tënde drejt asaj që është e shëndetshme. Këtu besimi bëhet forcë. Besimi nuk do të thotë të shpresosh që dikush të ndryshojë. Besimi do të thotë të më besosh mjaftueshëm për të ecur përpara edhe pa garanci. Dhe sot ti po ecën përpara. Universi thotë, po e mbyll këtë kapitull but, jo me zemërim, jo me keqardhje, por me mirëkuptim. Ajo që hyri në jetën tënde e kreu qëllimin e vet dhe tani ti je gati për më shumë. Mesazhi i fundit i universit: mos vajto për atë që duhej të përfundonte. Mos ki frikë nga ajo që ende s'ka filluar. Ti nuk je vonë, ti nuk je harruar, ti nuk je vetëm, ti po bëhesh. Dhe ajo që vjen më pas do të doj pa të thyer. Pushon unë po të mbaj.